Një muslimani cili e din që veç një jetë e ka, veç një shansë e ka, veç një mundësi e ka, veç një ku e ka, dhe që ta shkan të e hu portë për pjetë, kjo është i shnosh kë njëri. Ska mundësi me ku një shnosh, Allah, kjo ka smundje. Andaj ne dëshëm që ta instalim të glaznia jonë, të gjemat jonë, vlazët tonë, motra tona, ta instalim kuptim ne të ruajt e së kuas, këse ruajt e kuas në nënkuptën ruajtin e jetës. Andaj, qëfar kuptimi ka dy orë më nejt me pikafe? Qëfar kuptimi ka tri orë me ka përcuj pa lidhe, pa asë një kuptim, pa asë një dobi, asë në dy një asë në heret? Hajt që së përbën i badet, bën hajrë vlo, mësaj e në shkencë, bën në i punë, fitën dy një, fitën në i pare bile. Spo ku pavazur këtë e tim. Mirë po asë në hajrë dynjas, asë në hajrë të hajretit, e ku ishkoj kuha? Valla ojë gjëshur kuha s'ka bareqet. Për të shdvin kuha, Allah, të shpo dvin kurgja. Ka njerëz, valla, 24 sekunda, mi aboditit në tepre, ka. Me mujtë gjëshur vojtë për gjysë, se gatë. S'ka që ka banaj? S'ka që ka banaj? Ka njerëz, me pozitin 50 orë, pak e ka. Andaj, Hasan al-Basiu, Rahimullah, ka ibn i Gjami, i ka po dënjes dupë Mohabet. Ka, Mohabet s'koti. Ka dalë për gjami, s'ka kryt e punë caktu, më këthun gjami e bet, hala ata në qatë Mohabet të bo. Ka thonë, vallaj, me mujtë, me obli kohën, krejtë që ka kam, me këshashit, me obli vaktin që ty në bënë. Se te për e kanë, se duhet, Allah. Andaj, duhet të vedisëm i këtë rrim, ta ruajnë kohën, nga se ruajtja e kohës është një sinjal i shëndetit kuptimeve në vetën tonë. Njëriu që se ruajnë kohën e hub katë, kjo është shenjë serioze e kuptimeve të smura në zemrën e tjetër. Prandaj, aq që nuk e ruajnë kohën, nuk ka mundësi me u edukuar. S'ka vaktaj, tonë këto pika hoqë me pas, ymën në ujtë të zdalin, apë. S'ty zdalin, vëllabë. Po, dikujt nuk i dalë, sa i është e vërtet. Sa i ka qef me fletë 10 orë, të një orë me shetit, gjësuar ditë këfilit pa këtu zgatë, apo të një ka 2 saat të hongër bëkë se du të me qyre lamet e punë tjera, a ti si delë vaktë. Sa i e kuptaj që këti si delë vaktë. I po një që të me shku në gjenet, njerët me qikash, kur vaktës nuk konë magatas ma shkurt. Qikash i kam pas, edhe Bubekri, Ibn Mesudi dhe Keti kam pas ka qikash. Ka 24 orë ditë i kam pas. A ka pas nërë ma shumë, kur që ma shumë. A ne nuk ka lidhje kë me ku. Neve nuk na duhet ku e shtuar, po na duhet në mend për shudzimin e kuës. Se ju ku e ki balë, ku ka sa dush, por a ki kuptim që shme shudzu kuën, a ki kuptim për me rujt kuën. A ne ruajtja e kuës është që është e domozashme në procesin edukimi që ka të bëj me fushën e dytë të përmesimit të kuptimeve.